Mira, ku jemi rikthyer tani, është ora 8:35 për të treguar për një ekspozitë të re Kristi Sheshapur në qendrën Kot, pra në kryeministrisë, aty ku gjithmonë jemi mësuar që të shikojmë ekspozita shumë interesante, artist shumë të mirë që shfrytëzojnë ato hapësira dhe me emër shumë të veçantë këtë. Po, dhe këtë radhë vjen vërtet diçka shumë e veçantë, speciale, sepse është ekspozita e fotografes Blerta Kambo, që titullohet po themi në shqip Buri i Kështjellës, dhe për treguar për të, kemi natyrisht jo vetëm Blertën që e falenderojmë shumë që është me ne në studio, por dhe Dana Çanun, drejtuesen e Agjencisë për Dialog dhe Pashqeverisje, që asnjëherë nuk mungon në tilla raste për të qenë pjesë. Shumë faleminderit për ftesën, mirëmëngjes. Pra, më në fund e hapët këtë sezon të 2024, e hapëm këtë sezon vrullshëm me një ekspozitë shumë interesante të një artiste bashkohore si Blerta Kambo, ish kolege ime në kryeministri. Jam shumë e kënaqur që pas tentativave të shumta që kemi pasur gjatë gjithë vitit që ta sillnim Blertën me një ekspozitë, ka qenë vetëm jashtë duke ekspozuar, erdhi na nderoi me këtë ekspozitë me burin e Kështjellës në kohë. Çfarë është burri i Kështjellës për gjithë ata që na dëgjojnë tani, don çu shkë burri, s'ka një grua kjo Kështjella për shkak. Ha më Blerta, s'e ka një grua, por është padukshëm. Ah, okay. Është tek Roza që rrethon. Praktikisht seria, domethënë ekspozita përbëhet nga një seri fotografike dhe disa instalacione dhe një skulptur. Termi ose më saktë titulli vjen nga seria kryesore fotografike Burri i Kështjellës, Man of the Castle, në të cilën unë kam fotografuar ndërtesa kudo në Shqipëri. Ja ta kemi edhe pamjen në ekran. Në formë që janë në formë kështjelle. Dhe ajo që kam bërë që në mënyrë digitale i kam ndryshuar në dritë infra të kuqe, që është drita e pa dukshme për syrin e njeriut. Dhe vetia e kësaj, e kësaj ndërhyrje digitale, është që kthen çdo gjë për rreth kështjelles në rozë. Okay. Drita infra e kuqe. Këtu kemi prezencën e gruas apo? Edhe këtu kemi këtë metaforë, pra që drita e padukshme është prezenca e gruas, që njëkohësisht vjen në kontrast me këtë fortësinë dhe me këtë qëndresën që kështjellat tentojnë të përfaqësojnë, sepse ka edhe këtë lloj bërësie dhe natyrisht është dhe një peizazh ndrimtar që krijohet, që nuk është as pak le të themi shumë burëror, sepse Roza, do të thënë ka një dozë humori në të, natyrisht. Edhe dashamirësia. Kështjella ku janë? Ku i ke gjetur? Ku janë kudo në Shqipëri, sepse edhe në fakt ky është një fenomen që është dhe në Ballkan dhe për mendimin tim është një lloj manifestimi i si thua maskulinitetit toksik deri diku, po jo për të kritikuar burrin, burrat dhe djem, por është për të kritikuar shoqërinë tërësi që pret nga djemt dhe burrat që të jenë të fortë, që të jenë të heshtin emocionalisht, që të performojnë, që të jenë burri i shtëpisë, pra burri i kështjellës. Dhe që s'duhet dorëzohet asnjëherë, dhe ti luan me këto elemente të rozë, do të thotë për ta ulur pak me këmbë në tokë të burrin ideal mbase perfekt. Për ta ulur këtë po edhe për të thënë shoqërisë që ndoshta është pak si shumë, si thua, ky lloj presioni që i bëhet burrit në shoqërinë tonë, sepse nuk është e lehtë me ndryshime socioekonomike, ka shumë pasiguri që ai duhet përjetoj dhe ndaj ndoshta ka nevojë të manifestoj këtë lloj fuqie nëpërmjet ndërtesave, nëpërmjet makinave, sepse në seri në ekspozitë ka një instalacion me foto nga Tinderi. Ah, okay. Tinder. Po, dhe aty janë është një seri fotografike, screenshots, domethënë pamjen nga ekranit, që janë të djemve që shfaqin makinën e tyre. Dhe vetë makinën, në foto është vetë makina. Dhe unë them, ka një pyetje, e para pse e bëjnë këtë gjë, sepse nëse ato shfaqin makinën e tyre, do thotë që dhe vajzave u pëlqen makina, e dyta është pse, sepse ata është vetëm një gjë që mund të reklamojnë, si thua, për të rrëhiqur vëmendjen. Ose po gjuajnë ndonjë inxhinier mekanik. Edhe kjo. Ishte perfekt, dy shoqi, sepse është shumë i përhapur si fenomen. Dhe në ekspozitë ka instalacione mbi shprehje popullore, proverba popullore që në fund të fundit janë mizogjene, herë tjetër me djalë. Për shembull, është ose nuk po i zbuloj të gjitha në fakt. Kjo është një parë ekspozite vërtet.